Avokati Sparta Ngjela komentoi deklaratën e kryeministrit të Greqisë për Shqipërinë. Ne jemi dy shtete fshin, por të dënuar të jetojmë së bashku. Ishte deklarata e Mitsotakis pas vizitës së kryeministrit Edi Rama. Ngjela tha në një intervistë se deklaratat e tyre janë boshe dhe se në fakt ata janë pushtues se sipas tij kanë marrë tokat shqiptare të Çamërisë. Ai tha se çështja e Çamërisë është orientim nga Amerika dhe se Greqia e di këtë. Ne jemi detyruar të bashkëjetojmë me ta sepse na kanë marrë gjysmën e territorit, janë pushtues të territorit ton, Çamërinë kanë marrë, janë tokat tona, ka folur dhe Rama për Çamërinë, si nga mendja mendon se ka Rama, është orientim nga Amerikanë, ndaj u ngrit tensioni aty dhe jo Rama, po nuk kanë çfarë të thonë. Edhe për Ramën, deklaratat e tyre janë kot për të trembur Ramën sepse kanë bërë shtetje Himarën, e duan sepse është qendra e Labërisë. Ku ka grek atje, grekët i bëri Saliut Angela, ndërkohë moti ai tha se tensionet në Greqi janë ngritur pikërisht për çështjen e Çamërisë. Ai tha se Athina nuk e njeh Kosovën për shkak se ka lidhje seriale me Çamërinë, si dy territori që u sakrifikuan sipas Ngjelës. Pse nuk e njeh Greqia Kosovën, sepse ka koneksion serial Kosova me Çamërinë, dy krainat sakrifikuara barbare. Njëra doli. Kosova tani ajo ka ngritur tensionin në Greqi. Çfarë do të ndodhë nuk e di, por Rama flet për Çamërinë. Pse flet? Sepse është hera e dytë që e bën, tha më tej avokati Ngjela.